إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله Falënderimet i takojnë Zotit fuqiplot. Madhërimet edhe lartësimet i takojnë Zotit tonë dashur që na krijoi. Vëllezër edhe motra të nderuara, cilin tjetër mund të falenderojmë përveç së Sundjusin, suprem, krijuesin tonë të dashur, gjithfuqishmin, gjithpushtetshmin, Allahun Zotin e madhërisëm të qiejve dhe tokës. Dëshmojmë të gjuma që Zoti i gjithësisë është një dhe një vetëm. Dhe pejgamberi Muhammed a.s. i dërguar i ti si të dërguar i dhe pejgamberët për para ti. Në vazë, po trajtonim disa ajete që na të regojnë neve për udhëtimin botën tjetër. Lezër dhe motrat ndëruara, ja kemi borësht madhit Zotë. Duam, apo s'duam ne? Dëshirojmë, apo s'dëshirojmë ne? E besojmë, apo nuk e besojmë ne? E madhi Zot, në planifikimin e ti inor, tashmë e ka caktuar që ne do të ringjallemi për para ti për dhënë llogarinë e madhe. Dhe i musliman, dhe i muslimane e vërtet, është shumë i përgjegjshëm dhe i vetëdijshëm për këtë. Sepse pashat madhin Zot, në këtë bot të shkurtër, në këtë bot me pak dit, është gjinavi madh, mos të fitosh gjennetin. Po e zmadoj, po e rris shumë, sepse ka që ndrojnë jetë, 10, 20, 30, 40, 50, shumë në përbot, po unë po e shtoj shumë, po e qoj 75 vjetë jetën, mesatarët njërzimit. A di për shfarë unë bim ne i gjërat më dhaja? 1/3, 8 orë, e jetës është gjumë. 1/3 tjetër është punë, po unë për të të knaqë, po të fuske kjoj punës edhe smundjet edhe streset edhe mërzitjet edhe çdo gjë që të kaplon nga e keqja, por mos ta zmadhuar po të fuse 15 vjet të jetës fillimit nga 0 vjeç deri 15 dhe nga 75 vjet hiq 2/3 që janë gjumë edhe punë, vetëm 25 vjet ngelin për kënaqësi. Në qovë se ne jetojmë këtë botë vetëm për 25 vjetë dhe për të humë Zotin e gjithësisë dhe gjenjetin kemi gaburant. Ka që shjeta. Tani, une ka për 75 vjetë në qofë si e 0 vjetë, po për atë që është sot në gjami 20, po për atë që është 20, po për atë që është 50, po për atë që është 60, sa kam betë? Sna kam betë kur gjë. Pra ndaj, çdo ditë, çdo orë, dhe çdo minutë duhet vetësohemi që udhëtimi është afër, por përgatitja është e vogël. I madhi Zoti qofshim atij fal, sot ti shikon njerëz me pushtet, njerëz me para, shikon gjithë secilin që jeton në atë botën e vet, por pejgamberi Muhammed alayhis salam ka thënë, do të ringjallen njerëzit kam zbathur duar bosh dhe pa rroba. Kam zbathur të zhveshur duar bosh. Ka thënë bashkëshortja e pejgamberit Muhammed alayhis salam, ja Rasul Allah, tha i dërgumi Zotit, të zhveshur, ar-rijalu wan nisa, tha dhe burrat dhe gratë, tha o bija e sinqertit, çështja do të jetë aq e frikshme, dhe çështja do të jetë aq e rëndë, sa asnjë nuk do të shikoj asnjë, gjithë se cili do t'i preokupoj çështja e ti.
Kurani e vërdetoj dhe mi format tjetër. Tha fejda gja e të saha, kur vjen ushtima e madhe, e kiametit, e ringjalljes. Jo me jefir ulmer u minahi, jo që shikon të zhveshur apo të pa zhveshur, po thot, kur vjen ushtima e madhe, dita i gjykimit e logaris, nga që do të kujtojnë gjithë vepra që i ke bërë, largohet thot njeriu nga vllai vet, nga babai dhe nëna e vet, nga bashortja e vet, nga fëmijët e tij. Kurani e thot këtë. Likulli mërim min hum jo me idhin shenu jugni, tha gjithë se cilit në ditë, intereson vetën vetja e vet. Të zhveshur, këm zbathur duar bosh. Pra çfarë do që e ka njeriu në këtë botë, nuk e merë se duar t'i ka bosh. As rrobat e trupit do jeti zhveshur. As këmbët nuk ka diçka që t'ket, këm zbathur. Ky është njeriu. Pra ndaj mos ta mbajmë veten lartë kotë. Në dita i që është duar bosh, këm zbathur dhe i zhveshur, nuk fiton as kusht tjetër, vetëm sa i që ka besut madhin, zot i qofshin falë dhe ka vepru veprat mira në emrin e ti. Tjerët, shkan shanse, i pari thot që do të vishet, ditë gjykimit është Ibrahimi a.s. për shkak devotshmëris dhe profecis madhe që mbajti. Prandaj mos ngutemi, prandaj vlezër motrat nderuara mos mashtrojemi, sepse pejgamberi a.s. dhe kjo në bënd që sot neve, sot se s'ka ko të pendojmë i fuqishëm, sepse ka thonë pejgamberi a.s. një nxehti madh ndodhë në fushë në mahsherit, ditë në gjykimit, ditën e ringjalljes. Sa afrohet djeli, thotë shumë afër njerëzve dhe njerëzit mbulohen në mëkate, përveç atyre që janë futë në njën e arshit Allahut madhnushëm, tjere thot mbulohen me djerës si pas gjinafeve, disa deri ke këmbët, po disa gati pëmbyten nga zulumet dhe gjinafet. Kjo e gjinafeve në bënë sot më shumë se kur, dhe s'ka ko, që themi, Estaghfirullahalladhi, la ilahe illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ka thonë kush e bën këtë lutje, i falin gjinafet qofshin dhe sa shku ma detit. Estaghfirullah, kërkoj falje Allahut madhnushëm. Alladhi la ilahe illa hu, për cilin ai është Zoti vërtet, s'ka zot tjetër, i gjallë, i përhershmi, i pavdekshmi dhe ka i pendohen. Thot kush e thot këtë me sinqeritet, tha do t'ja fali Zoti gjinafet qofshin sa shku ma detit. Dhe s'ka kohë, kjo bëhet sot. I kërkoj falje Allahut madhnushëm, që është një dhe një vetëm, i gjallë, i përjeshmi, i pavdekshmi, dhe të ka i pendohen. Ti falë Zoti gjinafet, dhe ti s'ke lidhje me këtë djershëm e vujtjeve të mëlajat njerëzimit për zulumet që kanë bërë. Lezër motrë nderuara, Zoti s'ja edhim dot. Lezër dhe motrë nderuara, ju begatoft i madhi Zot, të madhi Zot s'ja edhim dot kush. Një që bën zulume, një që ndoshta se beson, apo një që thotë hëse s'ka Zot se donë me bo një mje një të këshia, a i mendoj se ja odhi ditë në gjykimit e kupton që ja ka edhe vetëm vetës vetë, dhe as kuj tjetër. Sepse atyre njerëzve që e ka ju në hak, do t'i kthej hakun dhe Zot s'ja ka hedhë se do shkojnë në gjenem dhe kam baru me burgu në gjenemit puna. Ja edhin vetëm vetës thonë, pashat madhin Zot, kullun nefsin, bima kese betraina, tha çdo njeri është pengi vepër vetë veta. Kurani e tha këtë. Dhe kur djerë sa madhe, sikleti madhe, a Zoti i ka mëshiru ato që ka dashë ai në një në arshit vetë. Ngreni grupi njerëzve dhe shkojnë ke pejgamberet me radhë, shkojnë nga Ademi, i thojnë, Zotit na gjykoj. Dhe Ademi a.s. mos ma kërkoni mua, se unë kam shumë frikë, se sot Zoti gjithësisë është shumë i hidhuruar, s'ka qenë në jërë për para, dhe s'do tjetë mrapa më ka shumë. Shkoni një herë këtë nuh, se ndoshta pejgamberi nuh ju bën juve shefat, ndërmjetësim ke Zoti. Shkojnë dhe i thojnë, inna u ka në abdën shëkura, ka thonë Kurani, ishte shumë rob falenderus, dhe i përmendin nuh, si cilësitë e mira, thotë, jo, unë zguxoj sot, se Zoti është shumë i dhruar. Shkoni ke Ibrahimi a.s. Shkojnë ke Ibrahimi a.s. thotë, jo, zguxoj sot, ti drejtojmë Zotit për shefat. Shkoni ke Musaj, se Zoti i foli ati. Shkojnë ke Musaj, dhe shko ke Isaj, sepse i ngjallit vdekurit. Shkojnë nga Isai pra Jezusi, alejhi selam, thotë, shkojnë nga Muhamedi, se ndoshta ka shefat, se unë nuk guxoj sot bëj shefat.
shkojnë nga Muhamedi alayhiselam derisa do giganti i madh i pejgamberëve anelaha po unë e bëj thakte. Unë e gjej sot guximin që ti drejtohem Zotit gjithësisë për shefat që të filloj dita e gjykimit. Se deri tashmë Zoti nuk e ka filluar akoma s'ka perdet e ditës gjykimit. Dhe shkon pejgamberi alayhiselam para arshit Allahut mëdhenushëm. Thot bin sejde dhe pas shrat madhin Zot më ka informuar Gjebraili që do më hapen ide dhe lutje të shkëlqyeshme që si kam bëu përpara. Zoti e di se çfarë madhërimesh, lutjesh dhe lartësimesh do t'i bëj shën ndoshit suprem të universit. Thot Zoti Jezus Muhammed çou ndërmjetso se do t'ipet. Lutu se do kesh përgjigje. Thot Zot hape, boje ditën e gjykimit, ato që do shkojnë në xhenet dhe ato që do shkojnë në xhenem. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kella, idha dukket il ardhu dekkan, wa gjaë rabbuke, wal meleku safan safa. Filon toka, vlezër motrat ndëruar, e thot, filon toka të tronditet, po jënë tërmet toksor, për në tërmetin e mahsheri dhe skat pushuar. Wa gjaë rabbuke, wal meleku safan safa. Ve, thot, Zoti gjithësis, po vjen për gjykim dhe engjët janë në rjeshta duke e frit. Qasti madhë shumë. Djeli, hëna, yjet, dhe çdo dritë shuat. Po është rakatil ardhu binuri rabbiha, tha në ditë kur vjen i madhnushmi për gjyku, to ka shëdrit me nurin e ti, me dritën e ti. Ska dritë tjetër, çdo dritë tjetër është e venitur. Allahu, nuru se ma vati lartë ka thonë Kurani, Zoti është dritë e qejve dhe tokës. Edhe vjen i madhi Zot për të gjykuar njerëzimin me tekste të qarta Kurani dhe me tekste të qarta pejgamberlloku. Lla dhe motër, mos u ujto. Kjo është sipërket botës tjetër, po ti boja gjykimin vetes hyn te botë. Do thosh ti po si t'ja voj unë, është shumë e thjeshtë. Kur dalin përpara të madhit Zot, engjët që kanë shkruajtur veprat e tuaja do të asjeni libri në dorën të ndë, libri në jetës, e do thuet, ka që një vjalis, ka dy, ikra kitabek, ledzoje librin e jetës të ndë, ke fabi nefsi, ke ljohu, ma lejke, hasiba, tha ledzoje librin e jetës të ndë, mi afton të lokarisë është vetën të ndë. Edhe, ahasha lilla, hasha lilla, ap një riu, librin e jetës vetë, ka që është regjistru që dhe gjë, edhe çfarë shojmë, çfarë do shojmë ato që bëjmë çdo ditë. Kjo na shton, e taj bu mina dhembi, kema le dhembele, tha kush pendohet nga gjinafet, Zoti e qunë sikur si ka bërë ato gjinafet, sot është koha për të pendu, dhe për të këthy realisht ke i madhi Zot. Do hapim dhe do shojmë, të këshia edhe të mira, dhe e njët që ta sjeli një për në jetës të i vetëm i fjali, lexoje librin e jetës sënë dhe mjafton sot allogarisësh vetë vetën. Ti do thush vetë, kur ta mbyllësh tu, unë jam për xhenem. Hasha lillah. Po ti po bëhet mira aty që ne kemi rënë gjumë si musliman dhe muslimane për veprat mira. Ti do thush unë jam për xhenet. Se unë kam bërë shumë kërkim falje dhe këto gjinafe më janë falë. Po unë kam bërë disa të mira që i kam bërë në emrin e të madhit Zot. Dhe ai mi pas ka qujt, mi pas ka vulos, unë shau të shkën xhenet. Vetë. Ka thonë, e këra kitabe, lexoj librin e jetës sënde, sot tje logarit vetë vetën. Po ne mund të logarisim, si ka thonë Omeri i madhë, peshojeni vetën për para se t'ju vej Zotin peshore, logariteni vetën këtë botë, për para se t'ju logarisi i madhë i Zotin botën tjetër. La ilahe illallah, çdo kujt për i nesh një thiret emri. Filani, i biri i filanit, dali edhe të marri librin e jetës. S'të bëjnë këmbët, në fakt, nuk do në bëjnë këmbët, përveç atë, përveç i grupi. Po ku ka librë si Kurani, që s'la detaj pa shpjegu, i në ledhine, se bëkat le umin në lëhusna, tha, atë cilët i ka paraprije mira nga anajon,
Pra thot Zoti, i kam dhon atë mirësi me bollok, ato s'kan frikë ditë gjykimit. Vetëm i grup. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inna alladhina sabaqat lahum minna alhusna. Tha atë që e kam mbulu me të mirat e mia, ai s'do ketë frikë. La yahzanuhum fazul akbar. Tha të merri ditës madhe, nuk e prek atë. Si afrohet do të xhenemi aty. Të të lakka unë me laike, do të atakoj në engjët dhe i thoi, futur një në gjenet. Ashtë i grup, po i grup. Kurse për ne tjerët, do thuet, filani, i biri filani, dvita mori libri në jetës. Kur shkon, belaja parë është, do të vi libri nga e djatha, dhe po të erdi nga e djatha e ketë mbushur shumë me vebrat mira, apo hash e lilla, do të vi libri nga e majta. Te përmen Zotin sura haka, fe e mamen utje kitabe, u bjemini. Tha kujti vjen libri nga e djasa, e merë, e hap, por në botën tjetër, në këtë qast, njeri ju është me tafërmit e ti. Ky është qast, më i stabilizum sa i që përmen dhe më përpara. Njeri ju është, në qëfë si i ka pas familjen besimtar, fisin besimtar, shoqërin besimtar, është me ato. Dhe thire të emri këti, dhe ato, ky largohet për të morë librin, ato presin me emocion. Thot, fe më nëmë në utje kitabe u bëjemiri, fe e kullu, hau më kra u kitabe e. A ke mendu vla dhe motër, për këte që po vlasim, thot e merë librin nga e djasa, e ledzon dhe knaqet, e ngren dhe i flet gjithve. Në veçanti familje stafërme, thot, ky është libri jetës time, ky kam qenu. Logike pas, dhe ti të pregatitës që ta kesh këtë libër të mbushur me mirësin botën tjetër. Jo, thot, dynjaja, se ne e harëm një tretën që jemi në gjumë, e harëm një tretën që jemi në punë, harëm smundje, stresë, probleme, dhe jetojmë për 5, për 10, për 15, për 20 vjetë, se nuk po japim do të shpirt për këtë dynja dhe për veset e saj. Një musliman dhe muslimane, si qërë, e theluar në detin e koncepteve të Kuranit, nuk e bën këtë gabim. Bilës, kur bën gabim, kur bën mëkat, kur bën gjinaf, kthehet shpejt, pendohet shumë, kërkon falje dhe pasrohet dhe shton veprat e mira. Po flasim për musliman dhe muslimane të Kur'anit edhe të Islamit. E ngren librin dhe thot, ky është libri jetës time, unë e kam ditë që të jap llogari, prandaj kam bërë shumë mirë. Pastaj vëllezër motra të nderuara, në përfundim, mbasi stabilizohen librat, duhet me kalurën e siratit. Zot të qofshin fal, është një urë e cila nga frika njerëzimi do t'i duket si teu i shpatës dhe hajde kaloj atë. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, kjo tokë do të shohë njerëz sa ishte mirë, sa do e kalojnë urën e siratit me shpejtësinë e vetëtimës. Fragment sekondi. Por nga mirësitë e mëdhaja që ka bë, i ka fal 5 vaktet, ka agjëruar Ramazan. Kur ka pas mundësi, ka shku në haxh, e ka dhonë zeqatin, ka qeni mirë në familje, ka bo veprat mira, ju ka largu të keqës dhe ka mbush me mirësi vetën e ti. Thojnë këto, kaloj nur në siratit për në gjenet me shpecine vetëtimës. Tha grupi tjetër me shpecine erës madhe, grupi tjetër me shpecine një kalorësi, po do ketë tha nga ato që do ta kaloj nur në siratit duke ecur këmbëduash. Skan shumë të mira, drita e tyre është shumë e vogël. Dhe elhamdulillah, këto që kalojnë, janë për në gjenet. Kurse ato që mbesin, binë zjarë gjenemit. Hasha lila, Zotin arrujt nga gjenemi, amin, ja rabbel alamin. Do thua është me drejt, elhamdulillah, ishala Zotin a bën nga këto që e kalojnë. Kurani e ka vërtetuar, i min kumi lawari duha kana ala rabbike hatman mëkdia, çdo njëri dhe do të kaloj urën e siratit, kjo është që është e prejme ke Zotin jytë, do të ngelin, thot aty të gjyzuar zullumqarët, e do të kalojnë ato që janë devoç. Kurani sure Merjem, ato që kalojnë, elhamdulillah, o Zot, ku po shkoj, i madhi Zot, qëfar po ndodhë, për në gjenet pra, për në përjetësin e shpirtrave, dhe trupave të mirë, por jo direkt. Do shë disa e din që sa kalohur në siratit, shko direkt e më gjenet. Jo, është një vend që është përshkuj dhe me emër kantare. Qa është kantare? Kantare është që di e madhe shumë.
Tani e kanë kalu dhe sprovë në fundit dhe ndalojnë gjithë po të jerë shok. Ndalojnë se gjenneti, lezër motrat ndëruara ju begatofti madhi zotë është vendi pastër shok. Gjenneti është kulluar. Gjenneti së mund të hysh kolaj. Gjenneti ka disa kritere shumë të fuqishme. Dhe në kanë fare, ndalojnë besimtarët dhe besimtarët japin halalin e fundit njëri tjetrit. Që mu pastru përfundimisht. Pra i kanë kalut gjitha këto, ndalojnë kantare. Që është shku ka thonë pejgamberi a.s. I thamë, po për shfarë i dërgumi zotit? Tha, halali i fundit që i japin njerëzit e mirë njëri tjetrit, që ty e tashmë në gjenet, pas një loj pishmën liku. Dhe njerëzit që janë njofta, njerëzit që i kanë hynë hak njëri tjetrit, e takojnë për shafohet, ja bëjnë halal njëri tjetrit, e falin njëri tjetrin, me gëzim shumë të madhë, se tashme pak kam betë për ty në gjenet, edhe në basi japin halalin një tjetërit, i hapi madhë i zotë dyërët e gjenetit. Duke të shku pejgamberi i parë, a.s. duke të trokit, dhe engjëli që është hapë dyërët e gjenetit, thotë menen, tha enë Muhammed, tha Muhammed i jam, tha aji që i shdërgu shpalja, aji që i është zbret Kurani, tha po, tha bike u mirët, tha për ty jam urdru të ta hapë dyërët e gjenetit. Dhe apën dyrët e gjenetit që janë shumë e shumë të mdhaja, pa fund larkësia midis njërës dhe tjetërës, po pejgamberi ka thonë, do vi një ditë që ajo do mbushet dhe njerëzit do të shtyren nga pak ai shumë janë për ty aty. Elhamdulillah, me miljarda do jënë gjenet. Dhe i pari jënë pejgamberi a.s., pastaj Ibrahimi a.s., pastaj Musaj a.s., pastaj Isa a.s., pastaj Nuh a.s. 15 e pejgamberve, dhe pastaj ka thonë do të hynë si pas vlerave, gradave dhe veprave të mira, grupi parë thotë në gjanë si hëna e plot, për nga bukuria dhe drita, dhe këshu me rrasë si mas veprimeve që i kanë bo, inshallah i madhi zotë nga bon nga banor të gjenetit. Amin, ja rabbel alamin, kjo ishte vlezër motrat ndëruara, inshallah i madhi zotë nga i dëgjon të fjallë, nga i kultivon mendjen dhe zemër të bëhemi nga musliman dhe muslimanët e devotshëm. Amin ya rabbal alamin, qulu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Elaina hasanal kalami wa ablagha an-nizam. Kalamullahi al-malik al-aziz al-alam. Shumë të falenderojmë madhi Zot. Të qofshim fal, mos na kështu uzuar në të islam të pastër dhe të bukur do të shim qenë të humbur. I madhi Zot na i fal gjitha gjinavet e jetës tonë. Pejgamberi a.s. ka thonë nga gjumaja, në gjuma falin gjithë gjinave të vogla, o Zot në i falë gjitha gjinave tona, në falë neve, familje tona dhe gjithë i metin e pejgamberit a.s. I madhi Zot fali, më shiroj, lartësoj, begatoj, fisnikëroj, babalaret edhe nana tona. Kush ka ustu për para neshke madhështia jote, strehoje në mshirën dhe në faljen tënde. I madhi Zot arsimoj, bëjt moral që në falje dhe më shiroj 33 tona. I madhi Zot ruaj fëmijët tan, bëj dietar, shkencëtar dhe hafiz Kuranit famlart. I madhi Zot kur të vdesim me fjalën la ilahe illallah. O Zot kur t'japim shpirt, i kënaqme ne dhe merre me mëshirë shpirtin ton. I madhi Zot na jep xhenetet e Firdausit, na rën nga zjarrit mërshëm i xhenemit. O Zot, nëse jemi në xhenet, na mundso ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukuri, ti je më i lartë, ti je më i madhi, ti je padyshim më i miri. Amin, ja rabbel alamin. Kush është i smur, Zot je shërof sa më shpejt. Kush është me shëndet, kur mos paf se mundje. Amin, amin, amin. Inna Allahe jemru bilad ju lihsani wa i taidin kurba. O jenha anir fashaju l-munkre l-bëgjë idhukum, lalëkum të dhe të kërum, o kimi salahu.